Në rrethin e Pukës duket se historitë e familjeve që jetojnë në skajet e varfërisë nuk kanë të sosur. E ardhur shumë vite më parë nga Berisha e Largët, familia e Kol Tahirit aktualisht jeton në pallatet në të shembur të Lufit, ku dy prej tre antarëve të kësaj familje jetojnë vetëm me ndihmën e medikamenteve, ndërsa kryefamiliari fatkeq orvatet të gjejë një punë, ndonëse shpesh një gjë e tillë është e pamundur. Kola dhe bashkëshortja e tij sot diskutojnë për bukën e gojës, ndërsa mes sëmundjes dhe varfërisë, ata urvatën çdo ditë në kërkim të mbijetesës. Un kam gruan e djalin smur, me sa të kem sa jam të ardhë në tras për këtë punë. Kam kur fatarë në fëtijër të kësë, edhe ato më kanë shku rrugët i lëshe me ta. Kur se më bënë për këtë punë, nuk kam. Qështë se na e marim fëmë. Pa asë më mas vjërë Shqipërit i shqimur atë kur në isëm këtë vend. Se na kanë zëtë me bjejë të smi dhe ka marë në bukën, që të marë ka i bukë. Familja e varfër në qytetin e Lufit shpreson që dikush të mendoj dhe për fatin e hidhur me të cilin ata jetojnë, mes banesës në varfëri dhe spitaleve ku orvatën, tashmë kërkojnë vetëm minimumin, ndihmën për të siguruar bukën e gojës.